Mirë, jemi në një transmetim të drejt për drejt të breaking, do të ndalemi në të tjera zhvillime. Në këto momente me mua në studio është avokati, analisti Përparim Çaça, mirë se erdhët në breaking. Faleminderit. Po na shoqërojnë në fakt edhe pamjet e kuvendit, ka nisur seanca maraton që në orët e paraditës së sotme, duket ka një situatë për plasje debati, ndjekim pak çaste dhe më pas diskutojmë. Do të ndalemi tek çështjet politike kryesore të ditës. Komisara punon si një etër dhe gjithë kjo ushtri, për 7000 veta është bërë ai shumë faqe prezantim, bëri kjo gjëra që ne kemi dëgjuar nga Bashkimi Evropian. Dhe ajo që ne kemi përpara, në fakt nuk është një proces i lehtë i screening dhe i hyrjes në Bashkimin Evropian, është një proces i ndërlikuar, i cili kërkon njohuri dhe këtë njohuri e ka administrata jonë publike, që duhet të punojë vazhdimisht, ditë për ditë, me një shpejtësi e cila varet vetëm nga ne, varet vetëm nga ne shqiptarët, dhe duhet ta kemi të gjithë të qartë dhe shumë mirë që negociata dhe procesi i skrinit që na ndihmoi për shkuar drejt Bashkimit Evropian është një proces i pandryshueshëm për sa i takon rregulloreve dhe rregullave dhe direktivave. E vetmja gjë që negociohet është koha kur jemi gati. Dhe kjo është ajo që duhet na udhëheqë dhe ne këtu në punën. Mirë, ishte pikërisht deputetja socialiste Milva Ekonomi, ndërkohë në këto momente ne do të ndalemi tek diskutimet kryesore, pavarësisht se shoqëruar me debate gjatë ditës së sotme është miratuar me 90 vota edhe komisioni apo nën komisioni pikërisht që synon të auditoj kontrollin e lartë të shtetit. Me mbështetjen e partnerëve ndërkombëtar, majoranca dhe opozita votuan ngritjen e këtij nën komisioni që do drejtohet nga Demokratia Emilia Koliqi. Është diskutuar prej ditësh që në momentin kur u propozua, pse duhet një nën komisioni tillë. Tashmë nuk duhet të çuditemi as pak me këto komisione, nën komisione faktikisht të kontrollit parlamentar, të cilët duket se të gjitha organet kushtetuese kërkojnë të kontrollojnë. Larkë qoftë mos ndodhi kështu që të kemi një komision për të kontrolluar dhe gjykatën kushtetuese, sepse vetëm ajo ka ngelur në rastin konkret të paprekur. Ndërsa të gjitha institucionet e tjera kushtetuese kanë pothuajse në aspektin parlamentar një komision apo nën komision që po shikohet. Edhe ai komision i famshëm fatikisht që u ngrit nëse mbani mend në lidhje për të kontrolluar dhe SPAK-un, për të kontrolluar dhe agjencitë listë zbatuese. Për mendimin tim, pamarësisht se bën në petut në integrimin në Bashkimin Evropian, për mendimin tim absolutisht nuk shkojnë në atë rrjedhën logjike, fatikisht duhet të shkojë një shtet demokratik për sa i përket kontrollit parlamentar. Nuk ka punë absolutisht parlamenti për të kontrolluar kontrollin e lartë shtetit. Është organ kushtetues që ta mbaroj. Është një audituës në rast konkret jashtë, nuk është as prokuroria, as gjykatë, thjesht bën punën e vetë kontrolluese, ashtu si që a jep ligji, dhe është rekomanduese, faktikisht në fund fare, pa. Dhe nëse shikon që ka elementet të verbës penale, pikrisht në zbatim të detyrave, në kontrol të institucioneve shtetërore, kudo që a i faktikisht bën kontrole, ja përçon dhe ja dërgon në organit të prokurorisë. Deri këtu shkon po, që shumë herë nuk konsiderohen apo të paktën nuk i shohim të vijnë përpara drejtësisë. Më lejo të bashkoj në këtë bisedë, të prezantoj në këtë moment edhe deputetin e Partisë Demokratike zotin Lefter Gështenja, sapo ka përfunduar edhe fjalën e tij në kuvend. Zoti Gështenja, përshëndetje, faleminderit që vreni me breaking. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. E kemi dëgjuar, e kemi përcjell gjatë ditës së sotme, ka pasur një sër diskutimesh e debatesh për këtë nën komision. Megjithatë, bashkuat votat me Partinë Socialiste, mori plot 90 vota dhe kaloi tashmë krijimi i këtij nën komisioni për të audituar KLSH-n. Pse është i nevojshëm ky nën komision? Sepse edhe i ftuari në studio, avokat, analist, po ngresi shqetësim se pse duhet kontrolluar nga politika një institucion i pavarur. Atëherë, edhe herë për të sqaruar ju dhe opinioni publik, çdo komision ka jo një, por ka disa nën komisione. Kjo është përcaktuar qartë në rregullorin e parlamentit dhe në ligj. Pra është e qartë që çdo komision ka nën komisionet e tij. Ky tek ministria, tek komisioni i ekonomisë, një nën komision është ky që është miratuar, që është krijuar sot. Nuk është e vërtetë që është krijuar një nën komision për të kontrolluar kontrollin e lartë shtetit. Kontrolli i lartë i shtetit, siç e dini me ligjet, me kushtetutë, ashtu si dhe institucionet e tjera të pavarë, është një institucion totalisht i pavarur nga qeveria dhe jep raporton dhe jep llogari vetëm përpara kuvendit në parlament. Atëherë, cili do të jetë funksioni, roli i këtij nën komisioni? Pse duhet?
është një nën komision si të gjitha nën komisionet e tjera. Ashtu si tek veprimtaria prodhuese, po ju them meqense ka disa nën komisione ku un jam pjesë në një nën komision dhe nuk është se ka objekt apo ka dalë nevojshme që ta kemi sot zoti Gështenja një nën komision të tillë. Atëherë un pa dash të bëj, un jam deputet, ndoshta pa dash bëj atë që ndoshta një pjesë e kolegëve ose disa kolegë bëjnë, unë nuk duhet bëj gjithologun për të gjitha fushat, për atë që unë mbuloj, për këtë komisioni i veprimtarisë prodhuese flas pa fund dhe deri nesër. Kjo ka qenë iniciativë, një vendimarrje e komisionit të ekonomisë dhe besoj kolegë, qoftë kolegë të majorancës, qoftë kolegë të opozisë, kanë gjykuar që të ketë një nën komision për cilin e sollën si propozim në parlament sot, për cilin mori, ashtu si tha do ju, mori vota. E qartë. Po, zoti Çaça, doja thjesht t'i bëj një pyetje fatikisht të zotit Gështenja. Ka pasur ndonjë problematik në mbarvajtjen dhe funksionimin pikërisht të kontrollit lartë shtetit që ju shikoni që është i domosdoshëm ky lloj monitorimi sepse është i pakuptim, madje opozita duhet të jetë në krah të kontrollit lartë shtetit si organ kushtetues sepse nuk bën asgjë tjetër vetëm bëren pikërisht nëse ka elemente absolutisht abuzive me fondet e publikut, pra në rast konkret të buxhetit të shtetit. Kështu që pse pikërisht një lloj ky lloj monitorimi, sepse po duket se është bërë rrugë tashmë në çdo lloj, po themi fushë të caktuar, duke se kur kuvendi kërkon të thotë që unë jam i fortë dhe unë duhet të marrë dhe di një rol, po themi ekzekutiv. Është e pamundur në kuptimin kushtetues. Atëherë, zoti Caca, besoj e keni ndjekur parlamentin sot, gjatë gjithë kohës, kolegët e mi të opozitës kanë qenë në krah të institucionit kontrolit lartë shtetit. Gjatë gjithë kohës, të gjithë kolegët që kanë diskutuar, pa përjashtim, pa përjashtuar askënd, kanë qenë në krah dhe në mbështetje të një institucioni pavarur, siç është, mos them ndoshta një ndër institucionet e pakta të pavarura që majoranca nuk ka mundur të vendosin në kthetra, është institucioni i KLSH-s. Dhe për këtë gjatë diskutimit që janë qenë sot nga kolegët e mi të opozitës, kanë qenë në mbrojtje të këtij institucioni. Sigurisht është shoqëruar me shumë përplasje, me shumë debate çështja e këtij nën komisioni që do të auditojë KLSH-n, por megjithatë në fund deputetët demokrat, pjesa më e madhe e tyre kanë bashkuar votat me Partinë Socialiste, pra ka marrë 90 vota gjatë ditës së sotme ky draft. Do të ndjekim shkurtimisht, presim konfirmim nga regjia nëse i kemi se si është përcjell gjatë ditës së sotme debatet kryesore në lidhje me këtë nën komision tashmë të votuar nga ana e